Mirë, atëherë, për herë të parë në historinë Xhingmer Malin do të ndodhë një gjë e jashtëzakonshme sepse unë do të jap mundësinë publikut në sallë që të bëj pyetje për Encën. Mirë, i pari është një djalë, si e ke emrin? Arnold. Arnold, ajde Arnold, ajde. Bëj e ekranë. Mirë, që e këti, që e këti në Arnoldit. Arnold, ja ku është Enca, mund t'i bësh pyetjen. Përshëndetje, Enca. Përshëndetje. Jam një fan shumë i çmendur pas teje. Faleminderit. Kisha dëshirë të pini një kafe bashk. Qa thuti më? Po e pijem, e pijem kafen, po ta kishe me vete, dhe kishe në pijer, për shumë. Po ta kishe me vete, zonë. Shumë një në kohë. Do kafen. Hajde, hajde. Ja ti një. Një tjetër, ja ti djali, prap ti. Ja e në cëku i kam kafe. Do ta pijem kafen, apo jo? Prap ti. Më du kërkes shumë e thjeshtë, unë pi kafe, vetëm ata djem që ma sjedhe nga qeli. Ua, duhet një djali që bije nga qeli. Duhet një djallë që bje nga qeli, për të pijë kafe me Encën. Në duhet një qelarë. Mirë, do të japim të kytit dhe një... Jepi asaj vajzës mikrofonin. Ca? Ue! Vendosë Maria këtë djallë me pëlqenë. Vendosë Maria jo të me pëlqenë Arnojnë. Ja, edhe zbita nga qeli, edhe kafe t'i kam gati. Ajde, ajde, Arnold! Shifë Arnoldi me e, shi që bëjnë qunat për ty mi, zbresin nga qeli. Dhe, unë prapë si një. Po shkoj, jepi një puthi ati të shketit. Po pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Po pa tjetër shko pra? Do, të shkoj unë, po dhe të vjerë Arnoldi. Do, të vjerë Arnoldi. Ja ku vjerë Arnoldi. E, ajde, Arnold, ajde. Mje mu kafet, puth e nësë, s'ke përpi kafe me e nësë ti. Kafe do i pi të dyja vetë. Bravo, Arnold! Jo, me jo. Po që, falemderit shumë që erdhe. Encën e puthe, mirë pafshim, mos hajde më në erë tjetër. Falemderit shumë. Igu dhe Arnoldi. Si është puna, e? Vjen Arnoldi, puthe Encën. Kjo është jetë. Mose do edhe ti një puthja? Jo! Trasim Arnoldi. Jo, s'ka gjë! I sigur? Nuk ka gjë! Edhe njërë për të pys. Hajtë mo, hajtë! Ka që ishte emisione, e mbyllim të që? Kusht do të pysi Encën? Ja, jo, goca aty, duket që fanset shmen me. Dhe më thënë, jo se është njeri që mëndur, po është si e që mëndur për Encën. Êshtë ajo vajza me atë bluzën? Qfar ki do është për të bësh kur ki qënë e vogël? Ue, qa pytjet ka po. Unë besë se ki deshë të bësh traktorist. Doktoresh, doktoresh. Doktoresh? Jo, jo. Do të thënë doktoresh, po ti u bërë avokate. Pa, unë kam deshë që të mund bësh a këngëtare. Po? Që e vogël. Po? Dhe ja. Dhe ja ku bë balerin. Ku bërë balerin. Po, tjetëri! Cila pjesë e të qëndit të famshëm të pëlqenë më shumë? Përveç të bërrit asaj që unë dua më shumë, pjesa të qëndit të famshme që më pëlqenë më shumë është që... Ja vinë gjëra pa lekë. Ma, ja vinë gjëra pa lekë. Shërbimet ekstra. If you know what I mean. Yes, I know. Një tjetër! Këdo më shumë, mami dhe ku babin? Po ti këdo më shumë. Ka ku qa py... Babin. Refuzoj të përgjigjim kësaj pytjes. Ti. Edhe unë edhe ti. Dhe një të di që do rritë të quni, mamin do thotë. Po letë thotën, po mos të thotë. Mos të thotë, po do thotën e që të shkeme të. Dvjen s'dvjen mirë të... Po jo, për këtë pytje traumatike është kjo, do më thënë... Pytje rëndë. Pytje traumë... Do më thënë, ato pytje që bërë më herë, dishin shumë të leta, kjo ishte pytje rëndë dhe emisionit. Kjo është traumë për fëmin, kjo është traumë për fëmin, traumë. Nuk pytje fëmija, këdo, mamin apo babin. Të vini natë të një. Jo, së është puni natë, po... Okej, përgjigju, këdo më shumë ti? Unë?
E shikon që është traumë në çdo mosh. Në çdo mosh. Po ta bëj shefin. Po. Një pyetje tjetër. Cila nga këngëtare vlerëson më shumë shqiptare? Shqiptare? Po. Cila nga këngëtare shqiptare vlerëson më shumë? Qishte kjo pyetje? Cila nga këngëtare vlerëson më shumë shqiptare? Kush i vlerëson? Cila nga këngëtare i vlerëson më shumë shqiptarët? Jo më jo. Cila nga këngëtare shqiptare vlerëson më shumë? Nuk ka një në veçantë, janë disa edhe këngëtare që nuk janë aq popullore ndoshta. Mhm. Ose do të them patjetër një emër? Po, po na dhe një emër do bëjmë lajm. Okej. Ndoshta nga këngëtarët e preferuar, jo, duke konsideruar, duke mos konsideruar që është shqiptar, do ishte Bebe Rexha. Bebe Rexha, e. Mirë, keni një tjetër fans? E. Cila ka qenë situata më e sikletshme? Më e sikletshme? Okej. Mos isha i momenti kur hëngre kërpudhat? Jo, jo, ka sikletat dhe më të më dha njët. Ka, e? Se e kërpudhave nuk e shefin portalin nesër. Nuk e merr vesh njëri atë. Hëmi. Më e sikletshme duhet jetë pa tjetër në një gjë me garderobën koncert. Më kujtohet një. Këtë verë kam qenë një koncert në Gjilan. Po. Edhe veshja ishte një badi, dhe duke qenë se badi ishte i vogël, i ngusht, nuk mund vishet brëndshme. Edhe pjesën e mbylljes badi e ka poshtë. A... E ke parasysh. Okej. Okay. Si tipi... dhe si për badit normalisht kishte edhe një xhaketë i gjatë. Okej. Okay. Dhe... Pjesë e hapjes së badit ishte poshtë. Mos më thuaj që u hap badi. Dhe një moment, para se të ikja në skenë, duke takuar sa njerëz, po zgjatesha, fanse bile, një fanse të vogël, ndjeva një krc. Më falni pak, më falni pak, dhe nëse do më kishte ndonë skenë, do ishte gjë më të mërshme që do më kishte ndonë. Se për të rënë nuk është një gjë, kupton, kam rënë, jam... kam vjetuar. Po për të rënë, për të rënë, bim ne për ditë, pra ku... Mirë, kemi një tjetër pyetje? Elca. Si, më thuaj sinqerisht, sa le... Nga vjen zëri, nga vjen zëri. Kush është? Është ai çuni atje, po. Okej. Okay. Elca, më thuaj sinqerisht, sa le ke ke bler ndjekësit të tua në Instagram? Sa le ke kam bler? Ndjekësit, ha. Po kam bler shtrenjt. Ky si ka fans, ky si ka fans si noi. Po pra si ka fans si noi. Hajde, një tjetër. A do bësh një bashkëpunim me Unikatilin? Po me Bastarsat? I kam lënë këto repistat, Lale. Nuk merrem me madh punë. Ç'a thumi? Nuk merrem me madh punë. Nuk bësh më këngë me repistat? Nuk bëhet më e mua bet. Po, ky ishte... Ky ishte lajmë për Zing Pikalin. Tashi Enca refuzon bashkëpunimet me repistat. Po si mi gost? Shko shumë mirë puna me repin. Qa, me këtë bësh këngë, me Sandrë Gjokën? Po po, ma. Me Sandrë, me të... Po pranon Sandrë me bë këngë. Ma saro të vish, ditë në vere, për djeli, të qa. Se jo. Mirë. Po me repisa, vla, nuk e di vështirë. Mirë, mi motër. Mirë, ti gozi po. Si ke emrin? Sara. Sara, po, pytje. Ishë në vogël, që farloje luaj e më shumë? Kur kam qenë e vogël, topa djeksi. Topa djeksi? Asi se po mi topa djeksi e! Po të djekin atë të topa. Shiko, ne kemi në plan që do lozin topa djeksi, edhe ka mundësi që tjetë ose Lul Basha, ose Edi Rama që do lozin. A pranon ti se do bëj një skuadrë me Vipa që do lozin topa djeksi këtu? A pranon ti të vish luash topa djeksi, do vish? Po me këta votër skuadër. Me mumi? Vetëm në dy. Me mumi ta zhysim mram? Në dy me ata, kundra tyre. Vjen, e? Po, më. Okej. Do të mbrojmë monarkinë time deri në momentin e fundit. O, së ti ma, akoma me këtë kjo. Me gota Floriri, me kurora mbreti. Kurora në kishe ti?